Kandidatja për deputete e Partisë Demokratike aktoria Julia Iliriani nuk e ka përballuar mirë disfatën e thellë në zgjedhje dhe ka shpërthyer në ofendime ndaj bashkëdhetarëve të saj. Në një postim në rrjetet sociale, ish banorja Big Brother Albania ka shpërndar një fotomontazh që ka qarkulluar në rrjet, ku tregohen si dele qarqet që kanë votuar PS-n dhe si luftëtar ato dy qarqe në veri që kanë votuar PD-n. Por përtej kësaj ndarjeje skandaloze që i bëhet Shqipërisë në baza paragjykimesh që janë përdorur ndër vite, Iliriani ka shkuar edhe më tej, duke u rryer orgjinën e saj teksa thot se i vjen turp që është nga jugu. Me marrë turp që jam nga jugu, lëshoni dhe shani sa të kënaqeni tani, dele falso, shkruan Julia Iliriani. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.